Jemi rikthyer në studio, do të zhvillojmë bashkëbisedimin tonë të radhës, siç e kemi paralemëruar në fillim të këtij emisioni. Do të bisedojmë me Majlinda Kurtin, që është koordinatore e projektit KDI-s, dhe Florent Spahija, këshilltar ligjor në KDI. Do të bisedojmë lidhur me luftën kundër korrupsionit, raportin e fundit të indeksit perceptimit korrupsionit 2017 nga Transparency International. Mëngjesi, Majlinda, mëngjesi, Florent. Mëngjesi. Atëherë, ne e bëm një hyrje, do thotë si piknisje e këtij bashkëbisedimi, do të jetë raporti i fundit, që është bërë sa i përket perceptimit korrupsionit. U tha që Kosova ka arritur një progres, apo jo? Po, është një progres i lehtë që Kosova ka shënuar në vitin 2017 krahasuar me vitin 2016, sepse ky raport, siç e thekët edhe më herët, është raporti i indeksit të perceptimit të korrupsionit dhe bëhet për çdo vit. Ka më shumë se 20 vite që Transparency International, degës e cilës jemi në Kosovë, e bën për disa vende të botës. Për vitin 2017 ka qenë në lupë të këtij raporti kanë qenë dikun 180 vende, në mesin e të cilave dhe Kosova. Nëse e shohim progresin me pikë, janë vetëm 3 pikë në pyetje. Do me thonë, vitin 2016 ka qenë me 36 pike pointuar Kosova, ndërsa në vitin 2017 ka shënuar progres për 3 pike dhe ka arritur në 39 pikë. Ndërsa sa i përket zhvendosjeve në vendet, në mesin e 180 vendeve që ka qenë edhe Kosova, ajo ka arritur që në vitin 2017 të realitit të 85 me radhë, që i bie progres për 10 vende, sepse në vitin 2016 ka qenë në vendin e 95. Sa më afër vendit të parë, aq më e pa korruptuar është Kosova në këtë rast. Ne për shumë gjëra jemi në vendin e parë, por nuk e dini se do të arrijmë ne të paktën si gjenerat që të jemi në vendin e parë. Mirë, Florent, nëse nisemi nga debatet e shumta që zhvillohen në Kosovë, korrupsioni, lufta kundër korrupsionit, atëherë si është e mundur që Kosova, nëse mund të shtrohet pyetja kështu, si është e mundur që Kosova arriti progres sado pak vogël, duke thënë gjithmonë që korrupsioni është një problem shumë i madh në Kosovë? Realisht, korrupsioni vazhdon të mbetet problem shumë i madh në Kosovë, edhe pikët e fituara të Kosovës në këtë raport nuk janë se kanë fituar shumë, se është progres shumë i madh, që është shumë i vërejshëm. Disa vende të rajonit kanë shënuar regres, edhe na kena shënuar progres me 3 pikë. Domethënë kjo e jap me kuptu që jo gjithçka ka shkuar në rregull. E kanë vlerësuar shumë punën e transparencës edhe ngritjes edhe faktikisht depolitizimit të KGK-s ose Këshillit Gjyqësor të Kosovës, ku e kanë nga anëtarët që i ka caktuar Parlamenti i Kosovës, tash caktohen nga vetë gjyqtarët. E ka vlerësuar me shumë sukses gazetarin hulumtuese në Kosovë, edhe ka thonë që Kosova ka filluar me pas gazetarë hulumtuese dhe gazetarë të guximshëm për me raportu aferat korruptive, edhe në media tona çdo ditë më shumë ka raporte dhe tregohen afera korruptive. Domethënë këto kanë qenë dy gjërat që janë vlerësuar më shumë në këtë raport edhe që i kanë bërë Kosovën me fitu pikë. Normalisht që lëm për të dëshiruar edhe te gjyqësori lufta kundër korrupsionit, po edhe te pjesë tjera të shoqërisë. Na nëse shkojmë edhe nëse e shohim gjykatat, njerëz vazhdojnë me prit shumë për lëndë edhe për me u përfundu lëndët e tyre në gjykat, po ashtu kemi nëse i shohim statistikat. Që tjetër shumë shpejt i kryen ato. Po, nëse shohim ka lëndë që kryen viti 2017 kryen tash, e ka lëndë të cilat janë edhe nga viti 99-2000 të cilat nuk janë të përfunduara. Na e dim që jo çdo herë gjyqtarët kanë faj për shkak se ka probleme të ndryshme procedurale brenda gjykatës, të cilat nuk mund të përfundohen për shkak se shkelet ligji, po gjithsesi ka raste të cilat edhe vetë gjyqtari ose vetë prokurori e lën lëndën dhe lën vjetrohet, e lën kryet pa e marrë një veprim ose pa e marrë drejtësinë qytetarit. Majlinda, nëse mund të quaj kështu. Po, thjesht. Atëherë, nga i merr Transparency International burimet për të krijuar ose një percepcion të tillë se Kosova ka arritur një progres ose një regres, do të thotë si përpilohen raportet? Janë disa organizata ndërkombëtare, të cilat për vendet e caktuara organizohen në atë mënyrë që të bëjnë një hulumtim të këtij lloji. Dhe është Freedom House, është Bertelsmann Foundation, është World Bank, janë disa organizata të tjera, të cilat bëjnë perceptimin në bazë të vlerësimeve të tyre që ato bëjnë, në për institucionet publike dhe në përgjithësi për shoqërinë kosovare në këtë rast, që po flasim për Kosovën. Dhe ato i poentojnë, domethënë vlerësuesit poentojnë, i vënë pikët secilit shtet për sa i përket vlerësimeve në raportin e korrupsionit dhe të atilla ato grumbullohen secila pikët e saja dhe kështu Kosova
Në këtë rast, për shembull, ka marrë prej secilit vlerësues, prej secilit zhvillues të hulumtimit, ka marrë pikët e caktuara dhe ato janë grumbulluar në total. Kështu ka ndodhur edhe për vendet e rajonit, nëse mujna me e bëni krahasim, që fatmirësisht Kosova e kalon prapa edhe Bosnjën, edhe Maqedoninë, edhe Shqipërinë fatkeqësisht, por para asaj është Malizi edhe Serbia. Domethënë në rajon ajo ka shënuar progres edhe brenda rajonit. Mirë po, e ceka më herët që janë vetëm 39 pikë dhe këto pikë janë ende nën mesatarën globale për sa i përket këtij hulumtimi. Përderisa me 89 pikë në vendin e parë Zelanda e Re në vitin 2017, në vitin 2016 ka qenë Danimarka, e për një pikë për vitin 2017 e ka kalu Zelanda e Re. Ndërsa vendin e fundit, e zë Somalia, fatkeqësisht për të 11 vit me radhë, dhe kjo tregon se sa është i lidhur korrupsioni me varfërinë dhe me zhvillimin ekonomik dhe me mirëqenien sociale të një vendi. Sa mund të jetë real në kuptimin raporti vis-a-vis realitetit? Për shkak se informacionet mund mungojnë, nëse mund themi Somalia ndoshta nuk e ka sistemin e mirë edhe të burimeve të informacionit, ose një vend tjetër, por sa mund të quhet real në kuptimin se vërtet Kosova ka arritur ose ka shënuar një progres, ose nëse mund ta rrotullojmë kësaj pyetjen, a ka qenë Kosova në këtë vend më herët, apo është progresi më i madh i arritur ndonjëherë? Progresi më i madh i arritur ndonjëherë. Kuptimin e renditjes, e kam fjalën, sepse të tjerat mund të jenë regres dhe gjithmonë po themi se... Edhe në kuptimin e renditjes, edhe në kuptimin e pikëve, Kosova e ka, si me thonë, preminën përsa i përket lëvizjeve në indeksin e perceptimit të korrupsionit, për shkak se ka pas 3 vite për 2014, nëse zgabohem, që ka qenë për 3 vite me radhë në 33 pikë. Nuk ka pas lëvizje fare, dhe më thonë, ashtu është vlerësuar. Dhe ajo pjesa që thatë ju se sa janë të hapura institucionet, edhe ajo është një pjesë e vlerësimit, edhe bariera për të kyçur në informatat që i duhen këtyre organizatave, janë për të konsideruar dhe për të vlerësuar me pikë. Dhe më thonë, sa ma transparent që tjetë një institucion, sa më i hapur që tjetë, aq më pak ka hapësirë për korrupsion. Jo rasisht quhet Transparency International, sepse transparenca e bën të pamundur në një formë korrupsionin. Sa më shumë që i hapur, aq më i lirë je për të treguar gjëra, sepse i ke sipas rregullit dhe rendit. Mirë, Florent, ne e thamë që është marrë për bazë dhe pavarësia paka shumë e gjyqësorit, për shkak se tash po emërohen shumica antarëve nga kolegët e tyre, që ka qenë më herët nga parlamenti, por çfarë tjetër e bën, themi më efektiv luftën kundër korrupsionit dhe që mund të mirët si bazë nga... Faktikisht Transparency International ka vlerësu edhe trupat që janë ngrit për me e luftu korrupsionin brenda institucioneve gjyqësore dhe prokurorisë këtë rast. Janë disa mekanizma që janë mediat, për shembull, që mediat është okej, po është shumë bazë e mirë për shkak se media është një lloj presioni publik që i bëhet edhe gjyqësisë edhe politikës. Domethënë e bën presionin shumë të mirë, edhe e lën presionin në tension, gjithkohë e lën tension politikën. Edhe pse këtë temë mund diskutohet akoma më shumë, sa përket mediave, sepse mediat mund ta kenë target me qëllime të caktuara, vetëm një departament ose dhe jo një tjetër. Çdo herë, po megjithatë Transparency International mendon të inkurajojë shtetet si na që në zhvillim, edhe mendohet që përmes këtyre pikëve pozitive me shënutje dhe me qenë hala më shumë në luftën kundër korrupsionit. Në këtë rast, nëse flasim për gjyqësinë, atëherë i bën që gjyqtarët tanë dhe prokurorët tanë duhet veç me vazhdu punën e mirë që e kanë bërë. Domethënë, me luftu korrupsionin nga brenda. Ata janë randi i parë i cili e luftojnë korrupsionin, po dhe randi i fundit. Qysh randi i parë? Prokurorët janë ata të cilët duhet me e buakt akuzën dhe me e dërguar në gjykatë, gjykata me e dënu. Na kemi dënime vazhdueshme për korrupsion, po dënimet janë shumë të vogla. Edhe zyrtarët që dënohen për korrupsion janë zyrtarë shumë të nivelit ulët. Domethënë nuk kemi zyrtarë të nivelit të lartë të cilët dënohen për korrupsion, edhe pse na çdo ditë shohim ndoshta afera në media, ose lexojmë afera, ose vim palë. Për shembull, na kemi një zyre në KDI, e cila pranon palë për me deklaru korrupsionin, edhe është një linjë pa pagesë falas, domethënë 0857, edhe kushtetarët mund të lajmërohen për korrupsion, dhe ne kemi çdo ditë marrim për afera të larta ose për pronë, privatizim të ndërmarrjeve publike e gjithë çfarë lloj paraqitjesh për korrupsion, ndërsa neve shohim që rastet në gjyqësi janë pashtu një ndër ato të cilat për vonesa në gjyqësi ose për dallavere, themi në gjyqësi, janë një ndër rastet më të mëdha që paraqiten. Themi e inkurajon akoma më shumë edhe korrupsioni në farë forme. Sepse në momenti kur
që shpequajmë ne këto termet mediatike. Peshqit e vegjel, vetëm peshqit e vegjel ndiqen atëherë kjo një farë forme edhe ose dënohen shumë pak. Dënohen shumë pak. Unë mendoj që dënimi shumë i vogël i personave, edhe pse me kod penal janë përcaktuar me dënime shumë qarta. Po dënimi shumë i ulët që po ju japet personave të caktuar, atëherë po ndikon që kjo të mos ketë frikë, domethënë i korruptuarit të mos ketë frikë. Plus që shumë rrallë po japen dënime me gjob ose kthimi i zhdëmtimit, të zhdëmtohet institucioni i cili është dëmtuar. Domethënë pekena shumë të rrallë këto ose për mos me thonë fare. Edhe proceset po shkojnë shumë gjatë, saqë po i hub kuptimi proceseve. Na kena pas procese të mëdha në Kosovë, është i Ministrisë së Shëndetësisë nëse e marrim rastit Tola e rastet e tjera, cilat janë raste shumë të mëdha, dhe kemi pas raste që kanë vazhduar me vite, domethënë një vit e gjysmë në gjykatë dhe gati ka hub kuptimin gjykimi. Domethënë faktikisht se çdo ditë ka qenë media, çdo ditë është raportuar për to dhe në fund dënimet kanë qenë minimale, themi, për shkak se nuk ka mujt me u vërtetu komplet, për shkak se është një kohë shumë e gjatë. Dhe realisht po i hub kuptimi asaj. Majlinda, një problem tjetër është përmendur edhe mungesa e transparencës e përmendën shpenzimit paras publike dhe financimin e subjekteve politike, që është diskutuar shumë. Madje ne e dimë që edhe kontratat ose nuk po bëhen publike, ose po bëhen atëherë kur po bëhen publike, po bëhen shumë vonë. Imagjinoja një kontratë e cila nënshkruhet nga shteti, mbahet në sirtar, ta marrim shembullin e autostradës, kur është bërë me vite dhe pastaj filluan pas neneve të bëhen publike dhe jo si tarësi një kontratë. Çfarë po ndodh në këtë aspekt? Në fakt, Florent është personi që është zyrtar ligjor dhe është marrë shumë me pjesën e tentimit të hapjes financimit të partive politike dhe të kontratave të tilla, kështu që ndoshta kishme qenë më kompetent për hir të sinqeritetit ndaj shikuesve të juaj. Realisht na kena bërë disa tentime edhe për me hap dokumentat e ndryshme, domethënë duke bërë kërkesa për çështje dokumente publike dhe jo çdo herë kena marrë përgjigje pozitive. Nëse ju dërgon ministrive në kontrata të tilla të mëdha, atëherë potencialisht përgjigja ka me qenë negative ose s'kan me të kthy përgjigje fare. Avokati i popullit na jap të drejtë në disa raste, domethënë kena një rast me KQZ-n këtë rast, ta marrim financimin e partive politike, të cilët kena marrë pikë negative të CPI në këtë, për shkak se për vite të tëra nuk është bërë raportimi i tyre dhe auditimi i këtyre raporteve. Na kena kërkuar që raportet na dorëzohen dhe KQZ nuk është përgjigjës fare. Avokati i popullit na ka jap të drejtë, ndërsa na prapë kena dërguar një kërkesë tash te KQZ-ja së fundmi për me kërkuar për çastin në çato raporte. Dhe tash po e presin një përgjigje te KQZ-s. Nëse prapë nuk përgjigjet, atëherë neve s'na mbetet tjetër post me e çuar në gjykatë KQZ-n. Domethënë ideja është që këta e vanojnë punën sa të palët bën të padurueshme, domethënë kur palët të heqin dorë për çasaj kërkese. Rasti i autostradës është rast të cilën gjitha organizatat jo qeveritare kanë bërë kërkesë për me marrë dhe asnjëherë nuk është kthy përgjigje dhe ju ka refuzuar ajo. Unë sa e di rasti është në gjykatë, është u procedu. Faktikisht ministria e cila nuk e ka bërë publike këto ka thonë që nuk mund t'ja u japim këtë kontratë pasi që kontrata është nën hetime. Edhe kjo ka qenë arsye mjaftueshme, gjitha kontratat dhe gjitha dosjet e tenderit kanë shkuar në polici. Nuk është arsye mjaftueshme pasi që ata mund të kenë kopje elektronike të tyre dhe mund t'ja japin palëve dhe mund t'ja japin publikut që t'i shoh. Ato janë parat tona, ato janë parat të cilat paguhen prej taksave tona dhe gjithë qytetarët kanë drejt me pa se si është harxhuar e para, sa është shpenzuar, kush i ka pranuar ato parë, çush është mbikëqyrja e parë e harxhuar. Domethënë na kena nevojë për transparencë totale. Në këtë rast, qeveria e Kosovës ose cila do ministri, si në rastin e Country Global që e hapën për termocentralin, duhet ta bëjnë publike secilën kontratë, që qytetarit ta dinë se si do të shpenzohet paraja publike. Majlinda, dhe fare në fund, nëse mund të na flisin atë se a jemi në drejtimin e duhur sa i përket luftës kundër korrupsionit, dihet që është edhe një prej kushteve kryesore të integrimeve në Bashkimin Evropian, mos e përmendim brizimin e vizave sot paktën. Si term, por integrimeve në përgjithësi ta quajmë ashtu, jemi në rrugë të mirë ose nëse mund të na thoni se cilat duhet të jenë masat emergjente ndoshta në këtë aspekt që Kosova në raportin e ardhshëm të arrijë progres jo vetëm me 2-3 pikë, por të jetë në themi në mesin e 20-30 vendeve. Po, një pjesë s'pari dashta me plotësu te Florenti. Ne në KDI e potencoj pak më herët që kemi linjën pa pagesë ku raportojnë qytetarët rastet korruptive që ata mund të jenë si viktima apo si denoncues të aferave korruptive. E prej aty e kemi bërë një hulumtim i cili ka emrin pritja për drejtësi dhe flet shumë për rastet të cilat presin
për të marrë një verdikt fundit për lëndët në përgjykata. Dhe kjo është ajo që do t'i shtynte nëse një rast shkon duke procedu shpejt, se cili nuk do të hezitonte edhe do të procedoj në të mirë të drejtësisë, atëre asnjëri prej nesh nuk do të hezitonte që të raportonte korrupsionin dhe kështu do të bënim një luftë qytetare në një farë forme, ne vetë si qytetar, për ta eliminuar këtë dukuri e cila na pengon në shumë aspekte, jo vetëm në integrimet evropiane. Dhe unë kisha ftu qytetarët që të bëjnë sa më shumë në këtë drejtim dhe të mos hezitojnë që të kërkojnë drejtësinë dhe të raportojnë rastet të cilat ata ballafaqohen ose dëgjojnë për to se janë dëshmitar ose janë viktima. Ne kemi shumë për të bërë. Je thash edhe më herët që në aspektin global jemi larg, jemi prapë nën mesatare, domethënë nëse vendi i parë ka 90 pikë, na jemi 39. Kaq mjafton nëse dikush e din pak matematik. Me pas se sa larg jemi, por që nëse vazhdojmë në këtë trend, besoj që do të mund të jemi aty afër. Do ta përsërisim që numri pa pagesë për lajmëruar ferat korruptive është 0857. Ne themi kështu që të jetë më lehtë për shkak se pasportat ne i marrim mend më mirë. Do thotë 0857. 77. Faleminderit shumë. Faleminderit Majlinda, faleminderit Florent që ishit pjesë e programit Mëngjesit Radio Televizion Kosovës. Takohemi sërish besoj për diskutuar akoma më shumë rreth kësaj problematike që po na brem besoj gjithë qytetarët e Kosovës dhe po një farë forme bllokon edhe por e tjera të jetës Kosovë. Faleminderit shumë. Shkëzëruar. Biseduam me Majlinda Kurtin, koordinatore e projektit KDI dhe Florent Spahija, këshilltar ligjor në KDI. Lufta kundër korrupsionit ishte tema ky që kryesisht raporti i fundit i Transparency International që u tha që Kosova ka arritur një progres të lehtë sa i përket luftës kundër korrupsionit. E ne kalojmë linjën te Edita.